Ndaj unë insistoj dhe njërët ju them që ky është një nga to aksione politike ku disfata vlen më shumë se sa fitorja. Dhe nesër, në të gjitha tribunat politike të mitingjeve elektorale në Shqipëri, Rama do të thotë, pavarësisht numrit në rritje të njerëzve të ti të plagosur, të viktimizuar, në pritje që të bijen sërish në pritën e drejtësisë do të jetë i rritur në progresion gjeometrik, do të thotë, ne jemi instrumenti i vetëm për t'i dhënë frymë reformës shtendërtuese për të luftuar edhe korrupsionin. Në thelb është një lëvizje politike, kam përshtypjen që pjedestalet morale që se cili nga folësit në politik ingre vetës, është problematik. Do të diskutojmë se